Shikues të reportë voj ju përshëndes, unë jam Brunilda Kazani dhe do të jemi bashkë në këtë edicion informativ, kundër lajmet më kryesore të ditës, do të ndiqni. Ish kreu gjykatës së kasacionit e Zef Brozi shprehu zhgënjimin në një report në një intervistë në Report TV për sistemin e drejtësisë shqiptare që ende nuk ka vënë para përgjegjësisë autorët e vërtetë të 21 janarit. Sipas tij, SPAK duhet të hetoj Berishën dhe prokurorët nuk duhet të kenë frikë nga presionet e tij. Familjarët e 7 vjeçarit Edison Durda, i cili mbeti i vrarë në tragjedinë e 15 marsit 2008 në Gërdec, trokasi sërish në SPAK ku kërkojnë ndryshim të akuzës për ish-ministrin Fatmir Mediu nga shpërdorim detyre në vrasje në rrethana cilësuese ose në vrasje me dashje të tërthort. Situata e rënduar për shkak të motit të keq është përmirësuar, por ende ka problematika në disa zona. Mësimi do të rifilloj të hënën në 43 shkollat ku undur prender, se në 13 të tjera do të vijoj pezullimi deri në një vendim të dytë. Bashkitë dhe qeveria ka nisur raportimin aktiviteteve politike në QQZ, ku vetëm në një javë janë raportuar rreth 100 të tila. Si pas ligjit, 4 muaj para zgjedhjeve ndalohen veprimtarit politike që mund të përdoren për qëllime elektorale. Një prej programeve më të famshme në botë, BBC World, në dokumentarin që shfaqet sot i flet botës për mrekullitë e Shqipërisë, BBC ka eksploruar vendet më magjepse duke nisur nga qyteti antik i Butrintit në Alpe. Kryebashkiaku Erjon Veliaj ka nderuar me medaljen e mirënjohjes së qytetit yllin e kombëtares amerikane të volejbollit me origjinë shqiptare Donald Suço. Veliaj e konsideroi shembull ish-kampionin që ka prekur majat në volejboll dhe u shpreh se bashkia do të mbështesë me bursa sportistët e rinj.